Fitr Bajrami është zakonisht një kohë gëzimi dhe festimi për muslimanët në të gjithë botën, por këtë vit Fitr Bajrami është prishur jo vetëm nga pandemia, por edhe nga dhuna e përshkallëzuar midis izraelitëve dhe palestinezëve, duke bërë që disa organizata muslimane amerikane të bojkotojnë një ceremoni virtuale të shtëpisë së bardhë për Fitr Bajramin. Këshilli për marrëdhëniet amerikano-islamike u është bashkuar organizatave të tjera kombëtare muslimane amerikane në bojkotimin e festës së shtëpisë së bardhë për shkak të përgjigjeve zhgënjyese dhe shqetësuese të administratës Biden ndaj abuzimeve të drejtave të njeriut nga qeveria izraelite kundër palestinezëve në Gaza dhe Jeruzalemin lindor. Duke filluar me Bill Clintonin në vitin 1996, presidentet amerikan kanë shtuar iftar në shtëpinë e bardhë. Këtë vit, presidenti Joe Biden dhe zonja e parë Jill Biden zhvilluan një ceremoni virtualisht. Ne mund të shohim frymën e kësaj dite tek miliona musliman amerikan që e bëjnë vendin tonë më të fortë çdo ditë, duke përfshirë kaq shumë punëtorë të guximshëm të vijës së parë. Presidenti Biden pranoi se konflikti izraelito-palestinez ka një peshë të rëndë mbi muslimanët në të gjithë botën. Administrata ime do të vazhdoj të angazhohet me palestinezët, izraelitët dhe partnerët e tjerë rajonal për të punuar drejt qetësisë së qëndrueshme. Kështu, në mijëra njerëz u ndodhen në qytetet kryesore të Shteteve të Bashkuara, duke përfshirë Washingtonin, New Yorkun dhe Bostonin, për të kërkuar që administrata Biden të bëjë më shumë për të adresuar abuzimet e drejtave të njeriut nga qeveria izraelite kundër palestinezëve. Ne jemi të lodhur nga vrasjet e të pafajshmëve, jemi të lodhur nga pushtimi. Ambasadori izraelit në Kombet të Bashkuara tha se Izraeli po vepron për vetëmbrojtje. Ai foli të dielën me Këshillin e Sigurimit, duke thënë se konflikti ishte i paramenduar nga Hamasi. This is not the first time that Hamas. Kjo nuk është hera e parë që Hamas qëllon me raketa vdekje prurëse pa dallim dhe civilëve izraelit, ndërsa fshihet pas civilëve palestinez. Gjatë fundjavës, presidenti Biden bisedoi me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu dhe udhëheqësin e autoritetit palestinez Mahmud Abbas. Po ashtu, i dërguari presidentit Biden ndodhet në rajon mes përpjekjeve diplomatike për të rivendosur qetësinë. Shtetet e Bashkuara duhet të ndërmarrin hapa të menjëhershëm. SBA duhet të luajë rol në uljen e tensioneve, ndalimin e dhunës, që situata të mos dalë jashtë kontrollit. Para nisjes së dhunës, zoti Biden kishte bërë pak përpjekje për të rifilluar negociatat e bllokuara të paqes. Tani ai është në presion për të vepruar, jo vetëm nga muslimanët amerikanë, por edhe nga ligjvonësit në krahun progresist të Partisë Demokrate.